A ti marak jemi shtin tepër thella. Nashta edhe në bortë është. A gjitha? Va, va, va. A janë qëto kejt? Qëta të fundit. Që të isha në që i kijen. O, kuku bre për mua. Ju ma ka lu O, shpirtin, qa më a. ka gjetë bre. O, Shaip bre, kuku për mu qa më ka gjetë. Alo, ke që bo? O, bre Shaip, kuku për mua, bre qa më ka konë. E që ka më të bo nona më ne? O, bre Shaip, nuk pe di ti qa më ka konë pore. A, Blerim, bre. sot ma mirë koke. O, Mësë që? djali ma i mire. Mësë që? Djali jem, ma i mire, o zoti Që të së rujt. mbeti për ty, pore, kjo ko blerimi. O, tash, shi që se mirë dhe, bre. Qysh je me shnet? O, vëlloj, mas erdhe ti, shumë mirë jam. A, Se kom ti thotë po që mu më më kin kupton. ofër gjithmonë. Ti po më kupton, po ma din hallin, dertin. O, bre, Blerim, qa më ka konë sot? Ka të ka gjetë, bra, i smuta, po të dhem kona. O, jo, bre, jo. Dregu, Pse po më rren? ti rre që të, Pse më ke rrejt? kush të ka rrejt? Ti krejt senet më ke rrejt. Çka ke fol deri me sot që sa ku jena kon bashk, kur të vërteta të sakta s'më ke thon fjalët. Mara ti mos më shërdhe mu, mos më kalzet, këmë thonë sakta jo, ti del kur të thamë unë edhe kryja punë. Bes nuk muj. Se Mun s'di edhe mirë. Tash, unë nuk e di qysh me rrejt ma. A, po Që të- tash e rrejta, tash po shkoj te qaja plaka. Edhe hangrën furën e erdha për knina me të kallzu. Pe ti rren, edhe te plauka, le ti plaukën. Nuk e ki kur farë obligimi të më mirë me plaukën. More, Ti nuk- je orë frek të si një njerëz, trës kur të thamë dol, del, për ndryshe probleme kime pas As të unë, mroja. as mu më së më bo probleme se unë tash e martu, du me kryu familjen edhe kaq. Ani dhe, unë ja qaj fotot Shaipit edhe tani te marteve dhe ban njerë me plauka. Qështë po të kallzoj? Shko, ma vënd të shkruj, e mos del tani rrezikë.